Dhe për para disa ditësh, kriminologu me prejardhje shqiptare Vincenzo Muzakio, kriminolog pjestar i grupimeve të rëndësishme akademike në shtetet e bashkuarat Amerikës, në Britaninë e Madhe, bëri në RAI, Radio Televizionin Italian, një prezantim të mafjes shqiptare, që ai e quajti për publikun italian me fjallën shqiptare, mafja shqiptare, dhe naturisht tronditi dhe krijoi disa lëkundje të forta dhe bëri disa rënje të forta këmbane. Unë kam kërkuar sot ndihmën e kolegës time që punon në Rom, Alba Kepi, për të folur me profesor Muzakion. Unë shpresoj që të jenë të dy në linjë, ja ku janë të dy. Profesor Muzakio, grazie di essere con noi. Il mio italiano è totalmente arrugginito, ma lascio la mia collega Alba il collegin team Alba ci ti bëi tre pyetje të fuqishme per ju per l'interesse del pubblico interessi nel pubblico shqiptar në këtë territor duket se ne kemi rritur një mafie che sta dando lezioni alle mafie europee, mësime mafieve europiane dhe amerikane. La domanda è tua. Alba, pyetja për ju. Profesore, lei ha profesor, ju keni deklaruar që kohët e fundit kemi një ngritje të pandalshme të mafjes shqiptare të komanduar nga grupet pra kriminale të Tiranës. Cilat janë këto grupe dhe cilat janë këto biznese, këto afera që kanë lehtësuar të gjithë këtë? Benissimo, innanzitutto. Shumë mirë, mbi të gjitha mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Un abbraccio, un saluto. Një përqafim dhe një përshëndetje shumë të fortë për popullin shqiptar. Duke ardhur te pyetja juaj, analiza e mafjes shqiptare është një analizë shumë e veçantë, sepse është një kriminalitet i organizuar që ka shumë formshe. Pra, nuk duhet të bëjmë gabimin që të përcaktojmë grupet e veçanta, sepse nuk është e rëndësishme. Nuk është i rëndësishëm grupi i veçantë, është i rëndësishëm çka bën dhe si është degëzuar grupi. Ideologjia kriminologjike mafioze është gjithmonë ajo që drejtuesi qëndron në territorin nga e ka prejardhjen. Kjo vlen për mafjen gjithë të fshehurit, personat e fshehur për shumë edhe për mafjen Kamorrën, Ndrangetën, po vlen gjithashtu dhe e njëjta gjë dhe për mafjen shqiptare, por kjo nuk do të thotë që nuk ka degëzime të mafjes shqiptare në çdo vend të botës. Shikoni, un kam bërë një analizë të arrestimeve që janë kryer në 4 vitet e fundit në nivel ndërkombëtar, dhe sidomos për sa i përket trafikut të lëndëve narkotike. Dhe arrestimet e shqiptarëve janë kryer në pothuajse në çdo pjesë të globit, sepse ka pasur një grup që drejtonte një klan, një breksaj në Holland, një grup tjetër që drejtohej nga një narkotrafikant shumë i njohur Rexeti në Spanjë, me një prani pra në Spanjë. Preza që drejtonte edhe e drejtuar pra nga kryetari i kësaj familje, i arrestuar në Ekuador. Matoshi është një tjetër i cili ka një klan shqiptar që ka kontakte me zonën ballkanike dhe sipas meje, së shpejti do të ketë kontakte edhe me zonën e Afganistanit, territorin, sepse shikoni, është duke u dizenjuar, dhe kjo nuk vlen vetëm për Shqipërinë, por për gjithë Europën, pra është duke u përvijuar një hartë tjetër gjeopolitike mafioze, dhe në këtë hartë gjeopolitike mafioze kriminaliteti shqiptar luan një rol të planit parë, sepse do jetë ura në përmjet të cilit droga që do të vi nga Talibanët dhe që do vi nga Afganistani do kaloj detyrimisht nga Shqipëria, do vi në Itali dhe nga Italia do përhapet në gjithë Europën. Kështu pra, ne europianët sidomos do jemi të shtypur nga dy fronte, nga fronti Amerikës Latine dhe nga fronti i lindjes. Nga lindja dhe nga perëndimi do marrim një sasi droge të paimagjinueshme, po ju them edhe një gjë tjetër, që kërkesat për lëndë narkotike në shtetet europiane janë në rritje. Do me thënë, nuk do ketë as edhe një krizë.
madje tregu kërkon edhe më shumë drogë. Dhe këto mafje do t'jenë edhe më të fuqishme, sepse forca e këtyre mafjeve qëndron e gjitha të trafiku i lëndve narkotike. Dhe prej andej, nisen më pas të gjitha fillojnë të gjitha veprimtarit të kriminalitetit organizuar. Dhe shihni, përfaqësuesit, pra e kriminalitetit, antarët e kriminalitetit organizuar, pra që një në mënyrë të drejtë për drejtë, ne mendojmë se janë njerëz budallin, po ata në fakt janë shumë të zgjuar, kanë një aftësi dhe një vizion të gjendjes së situatës të qartë, dinë se si të veprojnë. Pse kjo? Sepse kanë mësuar gjithçka nga mafjet italiane. Dhe por më pas e kanë përmirësuar. Sot mafia shqiptare, kriminaliteti i organizuar shqiptar, për mua mafia dhe kriminaliteti i organizuar në Itali janë njëta gjë. E kuptoj që ndoshta në Shqipëri mund të kenë një kuptim ndryshe. Kur flas për mafia, kriminalitet organizuar, unë nën kuptoj një gjë të vetme, sepse ne kemi një nen të kodit ton penal që ju nuk e keni, që i bashkon këto të dyja, po ju them që sa për t'ju përditësuar për rrisit e fundit, dje janë arrestuar në zonën nga Viun, pra nga e kam prej ardhe në Molize, u bë një operacion i madh i policisë dhe krerët e këti operacionit, pra u krerët e mafjes, u arrestuan nga policët, pra dhe eksponentët kryesor ishin shqiptarë. Dhe një gjë tjetër, gjithë droga që vjen te ne në Molize, në Pulja, në Marke, në Kalabri, është e gjitha drogë që vjen nga Shqipëria. Do me thënë, ja pse, me këtë forcë, me këtë pushtet ekonomik, mafjet shqiptare sot janë në një nivel të barabart me Ndrangheta, Kamorrën dhe Kozanostrën, edhe me mafjen puljeze, sepse kemi një bashkëpunim të ri tani edhe me mafjen puljeze, me mafjen e Foxhas. Pra, e gjithë droga që vjen nga ato anë, është e gjithë drogë që vjen nga Shqipëria. Profesor, në këtë hartëzim për cilin ju flisni, për mafje globale, ndërkombëtare, trafiqe të palishme, ku futet Shqipëria, mafja shqiptare, dhe cila është veçoria e saj? Pra, mafja shqiptare me sigurisht është një prej mafjeve të paktën në 4-5 vitet e fundit, se nuk duhet të harrojmë që ha avuto uno sviluppo molto molto veloce e viene sicuramente collocata tra le prime 5 mafie almeno a livello europeo. Io penso che sia anche più del quinto posto, credo che sia tra i primi 3 posti, però gli studi che si sono fatti per catalogare sia la forza militare che la forza economica la collocherebbero al quinto posto. Ma guardate, viene subito dopo Cosa Nostra, e sappiamo che Cosa Nostra fino all'arresto di Totorina era una delle mafie più potenti in Europa, forse a livello mondiale, quindi non è una mafia di secondo piano. Secondo me crescerà il suo potere criminogeno, soprattutto per quello che dicevo prima, cioè per il fatto che ci sarà una nuova geopolitica, e in questa nuova geopolitica la mafia albanese svolgerà un ruolo di primo piano, detterà legge su come andranno ripartiti i consumi e su come andrà fatto il traffico di stupefacenti, e questo la collocherà ancora a livelli superiori. Quindi di questo si deve preoccupare l'Albania, si deve preoccupare l'Italia, si deve preoccupare l'Europa, però non bisogna commettere l'errore grave che è stato commesso più volte di lasciare l'Albania da sola a combattere la mafia, perché l'Albania da sola non riesce a combattere la mafia, ha bisogno dell'aiuto in primo luogo, secondo me, dell'Italia, che ha gli strumenti, i mezzi e le conoscenze per poterla combattere. Ok, më falë se më thonë nga regjia. Ok, patëm një problem të vogël teknik, po më thonë që u regulua. Po, si profesore? Pra, po ju thosha që edhe Europa duhet të bashkëpunoj dhe të ndihmoj Shqipërinë. Është njëra prej gjërave që sipas meje do të ishte pozitive në një kontekst sigurisht të përgjithshëm. Atëherë kur Shqipëria do të hyjë, nëse do të futet pra në Bashkimin Evropian, sepse atëherë do të mundet të ketë përfitime, njësër ndihmash, pra të përfitoj edhe për të luftuar mafjet, dhe sipas meje kjo është me një rëndësi shumë të madhe. Profesor, mafia ka një struktur të organizuar dhe shumë të përcaktuar shumë mirë. Pika me lartë është kupola, pra dhe historikisht kupola ka lidhjet e veta me politikën. Ndodhe një të gjë edhe me mafjen shqiptare? Ke jo,
Per quanto riguarda Për sa i përket studimeve, unë nuk jam në dijenit të ndonjë kupole të mafjes shqiptare. Mafja shqiptare është organizuar, sikur se është organizuar dhe ndrangheta, pra kalabrezian grupet, është ndarë me ato ndrinat grupet. Grupet të cilat janë autonome të pavarura nga njëra tjetra. Pra nuk kanë një kryetar që pra ti komandoj të gjitha siç ndodh apo siç ndodhte në mafjen siciliane të Koza Nostra, ku ishte Totorina, që ishte kreu absolut, dhe pasaj të tjerët, dhe merrnin urdhra vetëm nga Totorina. Në mafjen shqiptare kjo gjë nuk ekziston, sepse grupet e veçanta janë të pavarura dhe veprojnë ashtu sikur se veprojnë ndrinat grupet pra në Itali. Dhe kanë një kod shumë të veçantë, janë të lidhura, sikur se dhe ndrangheta, me lidhje gjaku, pra shpesh janë të afërm, pra e përkasin pra të njëjtës familje apo lidhje gjaku, nuk është e vështirë të gjejmë një të penduar shqiptar, është e vështirë të futemi në një organizatë të tillë dhe ta njohim rrënjësisht, sepse nuk ka të penduar që të na bëjnë të mundur të njohim nga brenda se si janë të strukturuar, sikur se ndodhte edhe në për shembull mafjen siciliane, sepse na tha Tomazo Buscetta, nëse Tomazo Buscetta nuk do na kishin treguar emrin e mafjes, ende sot ne nuk do ta dinim që mafja siciliane quhet Cosa Nostra. Një tjetër problem që ne kemi hasur dhe që shumë i rëndë Itali është se kur përdoren përgjimet, pra kur përgjohen narkotrafikantët shqiptar, përkthimi gjuha për ta kthyer në gjuhën italiane shumë e ndërlikuar, e vështirë, sepse shpesh burimet e provës në procesin gjyqësor bien pra. Dhe është e vështirë më pas të arrim të gjejmë të paktën një burim prove në kuadrin e përgjimeve, pra që të mbështetet nga përgjimet. Dhe gjëja e fundit dhe po e mbyll, duhet përmirësuar dhe aspekti i bashkëpunimit dy palësh, Itali-Shqipëri dhe ndërkombëtar dhe europian midis Shqipërisë dhe vendeve të tjera, sepse e përsërit Shqipëria vetëm nuk do të arri ta fitoj këtë luftë. Allora, faccio io l'ultima domanda Alba, al professore. Una cosa interessante però, lei avendo avuto la provenienza del suo cognome Musaka, sapendo l'albanese, un albanese almeno che spiega la maggior parte della nostra psyche, eccetera, conosce gli albanesi. Hanno gli albanesi una predisposizione mentale, interna, inspiegabile, di creare questo rapporto con la legge, un rapporto molto rotto però, e creare questa mafia aggressiva che si sta prendendo seriamente, mi pare, ultimamente. Po merr terreno, pra, me sa duket, kot e fundit apo jo? Unë nuk mendoj se është e lidhur me popullin shqiptar kjo gjë. Unë njoh shumë mirë popullin shqiptar, sepse gjuha e parë që kam folur në Itali në familjen time, pra është gjuha shqipe. Unë kur takoj një shqiptar tjetër i them gjithmonë gjaku i shprishur, pra gjaku i shpërndar, si më themi. E njohim më njëherë njëri tjetrin dhe lidhet me krijohet më njëherë një lidhje e fortë me popullin shqiptar, pavarësisht. Pra prejardhja ime është në vitet 1300-1400, kur Gjergj Kastrioti Skënderbeu pra arbëreshët erdhë në territoret italiane. Pra, populli shqiptar është një popull shumë i zgjuar, nuk është një popull që shpesh përshkruhet nga mafjet si një popull mizor, agresiv, po ka mafje shumë mizore, shumë më agresive. Shqiptarët, nëse më lejoni, të bëj këtë sqarim, ka një kod nderi ende, një gjë që nuk ka ekzistuar në mafjet italiane. Le të kujtojmë që Cosa Nostra e Totorinës ka shkrirë në acid një fëmijë 8 vjeçar. Shqiptarët mund të arrinë të vrasjet, edhe vrasjet të forta, të rënda, të shumë mizore, të pak të drejt tani, ato që kemi mundur të shpjegojmë dhe të shikojmë, nuk kanë arritur në gjërat të tmerrshme si kjo, të këtij lloji. Dhe duhet ju them
vendi një gjë tjetër që mafia shqiptare është duke përjetuar një metamorfoz, një metamorfoz të tillë që do ta shpjerë në një periudhë afatgjate, më tej, mbas disa vjetësh, që të ndryshojë çka ndryshuar dhe mafiat italiane, të braktis dhunën dhe të shkojë drejt metodës së korruptimit, sepse karakteristika mafisë shqiptare në krahasim me ato italiane është që të bashkojë dhunën me korrupsionin. Dhuna është ende pra ka vendin e parë, por herët a vonë do ta braktisin, sepse shqiptarët janë të zgjuar dhe e kuptojnë që të vrasin, të kryejnë vepra penale, krime, do thotë të ndizet drita alarmit tek ai sektor. E kanë kuptuar që kjo nuk funksionon. Edhe nga operacionet e fundit bëjnë të mundur ose ka qenë mundur që të kapen peshqit e vegjël, pra ata për shkak të tash operojnë në parajsat e mëdha fiskale dhe gjëja e fundit dhe po e mbyll ka një prani të shqiptarëve edhe në Emiratet Arabe dhe aty kanë investuar në sektorin e pasurive të palueshme, sidomos në Abu Dhabi, Dubai dhe pra e shikoni se tani do të ndodh metamorfoza e mafias shqiptare drejt braktisjes së dhunës dhe drejt përdorimit të metodave korruptive dhe marrëveshjeve me politikën dhe me botën e sipërmarrjes. Po them dhe një gjë tjetër të fundit dhe pastaj do e mbyll. Vitin e fundit kemi pasur 50.000 ndërmarrje italiane me titullar shqiptar. Pra me sipërmarrës shqiptar që veprojnë, punojnë si në Itali dhe në Shqipëri. La ringrazio molto Alba. Ju falenderoj shumë, faleminderit juve. Ishte kënaqësi.